Sa centimetra do karin? Prit tash se këto e din se sa e mirë jam unë, pavarësisht se ti mundohesh me mul te loja. Oj kare, përgjigje mos na çaj kare, ke tre pyetje për të përgjigj. Sa centimetra do Oj, kare? oj idiot, unë nuk shoh atë, unë shoh pamjen, shoh personin, shoh surratin. Po mirë po do përgjigjesh tash më na Po kare. pra nuk e shoh atë, nuk shoh këtë. Pyetjen tjetër. Edhe këto tani ta dinë se çfarë janë preferencat e mia. Ka pyetjes po përgjigjesh pyetjes parë do të bëj pyetje tjetër. Po ju përgjigja pra, nuk shoh këtë gjë, shoh gjë tjetër. E çfarë rëpshima është? A, pyetja e radhës është. Ha. Sa leke ke qimen? Me thënë drejtën, falas nuk jam, po kështu e kam vlerën sa një diamant. Një fjalë me lek po bëvare, nuk ke çmim të caktueshëm i fjalë. Me një fjalë jam shumë e shtrenjtë. Po sa vazhdon nga vazhdon nga 100 e sipër apo nga 1000 e sipër? Po sa bën një diamant? Po lena diamantin e ka se ke lloj diamantash. Po, si do nga 100 e sipër apo nga 1000 e sipër? Nga 1000 euro e sipër apo nga 100 euro e sipër? Nga 100 milion euro e sipër. Je se qirë, më bom geje të Po si sia. ke, pra ne, ka. Je mbyllë ty nuk qima është lek. Ma më një qi e mbyllë, ik varitarse. Vazhdoj me pyetje tjetër, psime, nuk përgjigjesh. Pyetje Vazhdoj tjetër. me pyetje. Vazhdoj me pyetjen tjetër. A të pëlqen me ta a pëlqen me ta derdh në gojë apo në pjell? E, sa i poshtër është, tash i do me më kap me pyetje. Aq elegenti. Ha. Ha. Nuk kam preferenca në ato momente, kështu fikse domethënë. Tash i njënën a të pëlqen mrena në pjell se mi vend të ta derdhë apo në gojë? Ose në fytyrë, ma mirë, ha. Okej, 5000 pikë ta them këtë përgjigje. Se është e vështirë. Okej, o çun, hajde gjunja 5000 pikë rëpsimes. Bëni një herë treshe gjunja 5000 pikë rëpsimes. Hajde edhe 4, O, çuna, edhe 4, edhe 4 sekonda. E ke për të përgjigj se po se përgjigjet të shkardhej rastës do harxojnë njerëzit lek. Çfarë është kjo? Qartë. Presion, koqe. Jo, do të gjë ashtu se harxojnë njerëzit lek, mos u tall. Okej, hajde grupi 5000 pikë që t'i përgjigjem kësaj pyetje sepse është 5000 pikë, o është çuna, pyetje me gjunja, ne. shpejt edhe më Është ti për psime. më Gjunja ngatron 5000 lojën. pikë. Për kur, po kurva burr, po kurva çu janë femnat. Se mos është e para kjo, sa është kurva ke shqiptare si puna e kësaj? Se s'dalim TikTok, jam privatësi. Çuria 5000 pikë, o çuna ta përgjigji pyes ku ka qep një derë në gojë apo në pjell apo në gjoks. Si bën ky kare, sikur se ka qef seksin ky. Kush unë vdes për pjellën, për pjellë jep jetën e zjarr vëllan tim prit. E pra, edhe ai që komentoi gjithashtu. Halo çuna, gjithë bashkë, çuni 5000 pikë, zgju kush më qira, pse i natit kanë njerëzit. Okej. Po çuna, ka njëri 5000 pikë, ja gjuni bashkë. Boni njëri 2500, tjetri 2500. O vllai, gjuje njëri i balen, e tjetri i balen. O bosi, gjuje i balen varikaristës. E na çau karin homoseksualja. Po dire të rim tallim karin me të burr. Ngelëm pa përgjigje të që. Po je varikarse ti se. Ti është pa mirë ma thon pa lek. E ta gjuj njerëzit pas. 2500 Që si më erdhi Arushi. Tka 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 tka. 2000 ti gjyti njëri, gjuj edhe njëri 2500 o çuna. Edhe 2.5 më shumë. E 2500 pikë ta përgjigji pyetjes ku ka qenë. Hi, Hello. Famosa Albania number 1. Where are you from? O grupi po jeni pak më Ta hëngë shagosën pjell. se pastaj Po çuna, Wow, më erdhi tjetër. BTS, BTS. Wow. përgjigji tani mos na ha karin. Prit se do të shkojmë edhe pak. Edhe i mi pikë duan o çuna, edhe i mi pikë. Mario, faleminderit o vlla, të rrit zoti. Me tren e kapni. Quf Ka qufin. rëpshime temen është. E dini ju. Po pse më unë jam si shpirt more, o qyrra. Jo, që shqiptari isha, isha shi u isha anglez. E o çuna, edhe i mi pikë gjunja rëpshimes mos i E ke hangre. kokën si qyrra elefanti. E që, ma mirë pas kokën si qyrë elefant si si digujor se. Po, kar. I shkove 5000 pikë, shkove. Shkove 5000 mos na ha karin. Më erdhi pa, okej. Okej, ma riformulo pyetjen. Okej, tani. Po. Ku ke qef me ta derdh, në pjell apo në gojë? Në pjell. Në pjell mrena. E pse me ta derdh në pjell, apo aty ndihesh më mirë? Po. E të eksiton më shumë. Aha. U shma derdhe karin, shma qova, ta hëngë shapillin, shme më cenove, shma derdhe karin, ose sa që është mërzitë shpirt, ta hëngë shapillin. O, sa qef kam më unë vdes me ku e derdh në pjell, edhe në gojë, po në pjell, ku e derdh aty mrena, o, zot. Që ma derdhe karin në shpirt. Hare që me like edhe share. E po të gjithë aty, aty është lezeti më i madh. Gjithë aty e kanë qejf. Tash e ka e ke hup lojën prap s'ma kari, do të bëj tre pyetje. Jo, prit se patëm lënë me pyetje. Po me pyetje patëm me kari, lojë është. Patëm lënë me pyetje. I shambell vari karse. Ato gjatë. Okej, edhe një herë. Këtë lojë do e kemi me pyetje, po do të shkojmë minimumi mbi 5000 pikë edhe këtë nga unë. Po për 5000 përgjigj dy pyetje, ta bëj edhe një pyetje ke loja tjetër. Okej. Tani, Hajde. pyetja e radhës është, a të pëlqen me e bo treshe apo teke? Dyshe, se thash tre, teke. A do dyshe apo treshe? Më si si të pëlqen më shumë? Është shumë pyetje e vështirë, për këtë më duhen 1000 pikë. 1000 pikë, atë shif shumë gojë. Gjuje 1000 pikë varikaristës. Të na lyp lek me stil është. Hajde për herë tresh, për 13 sekonda. E, qa, po kur me diplomë, burr? O çuna, gjuje 1000 pikë varikaristës, mos i hangret, i ngjesin fyt. 1000 pikë i bëjmë pyetje si pëlqen dyshe apo treshe. Kim dhe Nëse e map dënimi, 1000 pikë, o çuna, 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 pikë. Hajde çuna, gjuja njëni 1000 pikë. Hajde njëni 200, tjetri 200, tjetri 300 u bon. Ue, ti ka, ti ka, ti ka marrë krejt followers, sa 2000 veta kanë ardhur kjo unë. Ja mora 2000 veta, sa, sa, sa veta, sa veta janë të qitë tani? 2000. Bërë qavës, mashallah që engën. Hajde çuna gjithë. Hajde çuna gjithë bashkë. E, çuna me 1000 pikë, si i qitë modën. U mbush për gjyferi, pse ishte pa buk, 30.000 followers e i bo. U mbush për gjyferi. A je gati për pyetje, se tu bën gati 1000 pikë. O çuna, Hajde, hajde se i knaqën fare këto u argëtun, u shkrin. Gjyja njëni 300 pikë, o çuna, 300 pikë. 300 pikë homoseksuales. Edhe këto më bon. E, o çuna, gjyja njëni, gjyja njëni 300 pikë. Sa ti bëj pyetje? O, jo. A ti gjyte në gryërse. O gjyja më njëni, për se 3 pikë që një ti dhonë, si i shit motrën. Pari bjerë. Me, Oh, a je gati? unë për herë kam qenë gati. Për seks. Ja, hape kamën, fuskarin, hape kom. I bani, i bani një mi piko i kare. Hajde bole, bëje pyetjen. Tani të pëlqen mu qit dyshe apo treshe? Një fjalë, më fali sekond. Ti jesh me një çun apo ti jesh me dy çuna të qi, njënin pi dhe njënin byth? Si të pëlqen? Jo, mua më pëlqen seksi vetëm me një çun, edhe këtë këtë pëlqej unë. Me këtë dua unë domethënë. E që, e që pozicion të pëlqen më shumë? Ishte një pyetje, ishte një. Do i di të gjitha. Jo, ishte Po na trego, na trego stilin pak, ta dim, që të pëlqen më shumë. Ra për tokë aty rrugë, të më bo pyetje mu. Ta vare karë si e vare, për me pyetje se na qave karim, na po si e vështirë. Na duhen edhe 1000 pikë tjera për këtë pyetje. Okej, do të bëj pyetjen tjetër tani, unë pyetjen tjetër ja bëjmë shumë të rëndë çuna. Do t'ja bëjmë shumë të rëndë pyetjen tjetër. Çfarë pyetje ti bëjmë çuna? O grupi hajde se edhe pyetja tjetër do më japi e, tension. Ha, ishi duar të arbor. Pa e ka qa karin e por do mi hek të shyrës, ja kam qirë, ma di që atëm po. Ku di gjonë, por me di që atëm po. Lidhi më i famshëm të bota. E fsheu hundën. E si ja kam qirë, e. Për stili, stili i pëlqen kësaj doggy style O besoj. grupi e fsheu hundën. E qabi hundën. Ha, pra më tregoni për çfarë stil se ti thonë, çfarë pyetje ti bëj. Okej, ju Se mendojeni s'di. pyetje ndërkohë të komentit, ndërkohë unë duhet marr 1000 e Okej, që t'ja bëj unë pyetje me rëp shtëpie çuna. Pyetja do jetë 1000 pikë gjuni. Haj. T'ja hoksha pensionin. E. O çuna pyetja do t'ja bëj unë gjuni 1000 pikë varikaristës. A kupton do t'ja bëj unë pyetjen sa lek e ka natën. Edhe ta jepet sakt. Mos më çaj kari mu jo diamanti, jo jo bronzi. Më më ha karin mu. Do më tregosh sa lek e ke natën. 1000 pikë do i gjuni çuna do ta tregoj këtu publikisht. E kush do i më shi Me t'ja bythën mirë sa lek don. Mos më ha karin tregoj të saktë, më mba mua jo sa ka Jo, jo, diamanti. këtë pyetje nuk e nuk e bëj. Se Famoz TikTok, famoz. E tregon të të do thush 100 euro sipër apo 1000 euro sipër. Kaq, vetëm kaq du me ditë. A 100 euro sipër apo 1000 euro sipër? e, këtë këtë pyetje nuk e bëj. Domethënë nuk e si si bie se kthej e, përgjigje se Ala ala mos na hakojnë se janë kurioz njerëz më di se du marrën nuk të qi. nuk kam koment, nuk kam koment. Ke ke komenti, ke, hajde. Ja, ja. Hajde se të torë, janë të torë pita, një bëu gati që unë gjithë bashkë. E, tash unë ty s'të kam bërë pyetje shumë të rënda fare. Imagjino se të ishin për ty. Jo më zemra, unë a kupton jam ai që po të sponsorizoj. Okej, okej, po këtë pyetje nuk e bëj. Si se ban? Unë kare, po ti mos e cakto fiks. Është- Ti thuj 1000 1000 euro sipër ose 100 e sipër. Hajde kare se rritet klienteli. Nuk sepse nuk ka një vlerë fikse. Nuk mund ta vej veten me një vlerë fikse. Aha, karin pidh e pidhim kar. Të thash jam shumë jam shumë më nalt. A kupton? Po ve një pak e shumë se na qave karin e pidh ropshë, se na rrujtje karin, thu ti që të pa. Ti për qit tjetër super pidh, 100 mirë ma mirë se ti 50 euro shqiptari, as ja pidhi 50 thot, kom. A çaj shi rop gjithë si këto tjera, e mojnë Është diçka, edhe sigur është diçka shumë private, nuk mund të ndash diçka kaq, ku di unë, është varet e njerëzit se çfarë. Tani, ke marr pidh mota, ke marr 2500 pikë, më ma karin. Një sekondë. Tani, të lutem. Jona, se ke ti, Ariona, varikariste. Të lutem. Sa e keni çmimin? Mu Sa e më keni çmimin? Shoqen tante legend, sa legend je, mos ka, nuk ka shoqni sot. Ka Gjej sekond. Ah. Gjej sekond tani. Çmimin sa keni ju lutem për një qime? Sa keni, sa varion tarifa? 100 euro sipër apo 1000 euro sipër? Vazhdoni, përgjigjuni pyetjes. Igor, na rrujt e leshin në këtë pyetje. Ç'është kjo Po pyetje? ha pra sa ke tash se jena kurioz me ditë, a kupton, se ta dim se sa se. Për shembull, tjeti unë për shembull kam, a kupton? Shif sa kam. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 470. Është një lloj, është një lloj sikur të pyesën ty. Unë 490 euro kam, tash tu ma ditën se kur të vinje ty, a më dalin lekët apo s'më dalin lekë? A kupton? Pa ne po të pyesun. Tani sa keni lutem variantin e qirjes? 100 e sipër apo 1000 euro e sipër? Përgjigju një lutem. Ju ju presim, ma kupton, jemi Okej, me që jemi 4700 2000 veta live edhe doni përgjigjen time për këtë pyetje, përgjigja ime është që burri që është burr nuk i diskuton këto tema fare. Tash i nëse unë s'merrem me burra, merrem me gejusha, okej, do i diskutoj këto tema. O i zemër, po janë kurioz njerëzit ma di se vaj njoni ka mundësi buta. 200 euro. Njoni ka mundësi 2000 euro. Ta dim ju lutem, ma kupton se jemi me lek në dorë duke prit marrë me qi. Sa e keni E çmimin? kaq, e 100 dhash euro komentin tim sipër, dhe e 1000 kam euro dhënë, e kam sipër. dhënë fix si burrat. Po pra, përgjigjet lutem, ma kupton se s'kena gjujt giftet edhe duam përgjigjen e saktë. Se për shembull unë kaq kam mundësi 490 euro. Ti mund thush 600 euro, do të më hyj me mori 190 euro borxh, me kryesu 600 euro, se 490 kam. Lutem, përgjigjuni në pyetje se lutem se njushe dashur, se po presim me karm dorë duke mler kokën e karit. E doni me prezervativ merr apo pa prezervativ? E doni me kondom apo pa kondom? E si e merrni në gojë, me kondom apo pa kondom? Oh, zot. E doni bërë. Nuk i diskutoj, është nuk e di, është një temë që s'ka kuptim, Na a qau kupton? karin, po s'keni faj o vlla, normal, u mërzitën njerëzit, thotë na qau karin, thotë se pi pa mrefim kokën e karit, e mrefim pak keq, thotë na u qa kari, të prit. Po shikon pra, ti dole te kjo që Okej, tani do t'japim 5000 pikë, ju lutem zonjusha dashët përgjigji tamam pyetjes. Jeni dakord? Po jo. Se mërzitën klienteli. nuk kam. Lutem tash, po ta kërkojmë nga ana njerëzore, a kupton? Po sillni, a kupton, shumë mirë me ju. O zot, të Si kesh ka ka hije, shumë një kërkesa, mashkull ndihesh në ndaj një femne. Po fal për cifsha mo, Lashi jo. për dhet. Do të gjujmë 5000 pikë, do i përgjigji pyetjes apo jo? Jo, jo, nuk kam koment për këtë pyetje. U thash, unë e thash, nuk kam çfarë të them. Okej, vazhdoni pra me frigoriferin poshtë. Duke të qa zorra barku, duke bë Ja me s'ka zorra. lidhje, e thash, e thash, burri që është burr nuk e diskuton këtë temë. O burri se e burr po i Po, kile ti shumë, thon po aty, si jo po po. kush i kile shumë. Kaq jo po, aq, a ke dalë ndonjëherë me femër ti? Ah. Çaj ke thënë? Po pra. Qa I kam thonë, sa lek i ke natën, i kam thonë. Se i kam thonë. Tani, të lutem, ka mundësi, ju lutem se pa pres me lek në dorë jena edhe me kartë identiteti për të regjistru, a kupton tek, a kupton tek zyra juj, sa lek e keni natën, ju lutem se jemi gati 500, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 490, 490. Ju lutem, sa lek e keni natën, ju lutem, jam edhe me kartën e identitetit, jam shumë i rregull klient, du më regjistru ke zyra juj, sa lek e keni natën, 500 e sipër, apo 1000 e sipër, apo 100 e sipër? Ka mundësi ta dim? Mos fmi duke menu se më shpërthej kari. Eci Mbret. pak me lojën skip kësaj këtij budalliku të momental që po bën ky. Mirë, pra të bëjmë një pyetje tjetër se na çave karin, bro. Shumë mirë. Idiot. Hajde po bëjmë eci pyetje pak me tjetër. pikën, mos më leni me çfarë pikë. Pyetja rradhës është, janë të interesuar njerëzit. Ku mundi me gjetë në çfarë vendi jeton në Shqipëri, që du me taku për shembull njerëz që kanë kërkesa për me të njoft, për me të shpartallu. Ku mundi me gjetë, në çfarë vendi jetoni? Me thënë drejtën, kohët e fundit kam filluar të jetoj në planetin Mars, sepse nuk e kam gjetë veten këtu. A vari karse. Plak nuk du me më gjetë me njerëzit sepse s'kam nevojë. Welcome baby. Are pari karisa na çave kari. Gobar. Qa mbyllësh pas kanë, o që ta kishin derdh kaj mi pas në shpi që ta. O lale janë të mërzit klienteli tash, a kupton ndjeksat. A ka mundësi më bëni përgjigje në Tani përgjigje në do ta bëjmë, Fire Joe, do ta bëjmë të lojën tjetër me tre pyetje të tjera, por do t'i bëj dhe unë ty. Do me thënë, edhe, do me thënë, do shkojmë të dy 2000 pikë, po edhe unë do të bëj një pyetje të vështirë ty, se të gjithë këto pyetje që më ke bërë ti mua tani është rradha e ime. Jo kush fiton, do bëj pyetje. E, po me fitu fiton ti, po ta bëj unë këtë pyetje. Ose dim na ta fitoj ti, a fitoj Okej, unë. hape këtë lojë. E mund dalin e një që gjun ka ty, se ti pjell ke, pjelli, po pjell që s'bëj mi lehtë. Po do përgjigjesh, po do përgjigjesh sinqerisht. Me që se ti më kërkove mua, që unë, do të thënë, shumicën e Okej. pyetjeve janë përgjigje, apo jo grupi. Okej, Hajde. baby. Po, A le më tallën kaj me ta del, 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 del. Okej, të përgjigjesh pyetje, nuk ma kari. po pirë do thoja ti na lër hat me bë muhabet. Ore, pyetje të përgjigjesh, mos më thuj mu jo kari jam pjell. Okej, Ka vazhdoj. 3000 veta në like, s'ka gjë. Këtë hamshor janë, dhunë të prit me e shi. Hajde një zemrat e mia, hape lojën orëm. Të erdhi fama, të erdhi fama i varikariste. Unë ju jap famë, unë ju le pa famë. Sa i di nga unë 100 vet përfunoni. E, tani, e, tre pyetje do t'i bëj me rob shtëpi do përgjigjesh, e më më hakarin. Edhe ti. Po po, unë do përgjigje, varikarin e hangër bylla karamela. Salut, sa Si, si, si e ka kokën, si pidh i shtrenjt. Pa, pa, e ikë më në hak kokën e karit. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Ma stirë jo toka, dhe kjo. Kjo thot jetojmë Durrës, ku di unë çka kare. Vajti të rrotë kjo Unë jetoj ku të dua, lëviz. E, bëni gati çuna. Hajde grupi se herë do i bëjmë 3 20 sekonda. Do i Edhe do të bëjmë bëj tre dhe unë një pyetje pyetje çuna. fire, se është shumë e vështirë. Tre pyetje do i bëjmë çuna, vetëm një gjë. A kupton? Më thuni çfarë pyetje ti bëj se të orientohem, se s'jam i profesionist për këtë punë. Ta bëj që tani. Hajde. Okej, pyetja ime është, a, a ke qenë? Oj kare. A ke qenë oj, ndonjëherë? kare, Pyetje Po jere. po se po të bëj pyetje, të lutem, tash unë të lash ty. Oj vari kari se bëllëshime, ti s'ke fitu të bash pyetje ti bëlla jote. Ja, sa i nat kam i bë pyetje. Jo më kare, kush fiton? Jo, jo, prit, se ti Po, ma ke ke bërë mu me lojë, ose unë jam Po përgjigj. jo, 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 s'ka fare. Okej, o, hajde o, pra kam me Dibra, o, fitu. respekt. Kam me fitu, o grupi mos ja leni këtë lojë, jemi 2000 veta, Po, fitove, ta bëj pyetjen po. sepse e kam shumë, shumë të Po vështirë. fitove po. Pyetja se e provun e bëth. Prit. Hajde çuna, Ta bëjmë pyetja ju. sa për Ta pyetja, fokusoni pastaj pak sa lojë, ta se humbë kam një lojën. pyetje dhe unë shumë vështirë. Hajde pra dhe unë tash ma bëni ta dhe unë bëjmë shefin këtë lojën, mos ja pyetje. fusi kot, mos ja fusi pordhës edhe ju. 800 Hajde. pikë, çojeni 8000 pikë. Se është shumë lart me pikët edhe nuk e kam. Ti jeton në Kosovë, kjo po ke skot. Edhe Grecën e kam mund lojë, mos e gjithë i kam mund. Okej, jo të gjithë, po shumicën. Hajde çuna gjithë bashkë. Ne Ti jemi ke qellu kaq- me Grecën në në motër se me qellu me mu. E kam edhe Ta unë një kisha pyetje për rrë këtë. pidhi me karëp të motër, lake Për lake këtë lake lake. kok kok pelenën. Hajde o çuna, e, o çuna gjithë bashkë tash në herë tre, sa keni mundësi, kena mi bo tre pyetje varigaristes. A je shim byth, a ke thith farën e kari? Ku di ju, më bëni ca pyetje ju se t'ja bëj unë kësaj pyetje. Po hupi kjo arëpqimja. Thuj, a, a të rënkoje? O t'i bëjmë pyetje, je me bo dënim. 63 që respekte. Grupi ama mos ja Në herë tresh. Vetëm Në herë për tresh, shef super, e du me e gjithë marr këtë. Keni kujdes. A je shi tresh, ta pyesë me ata. 30 pikë, Shumë bukur. Rinor, si ka, I thank you guys. Tre pyetje. Faleminderit. Mua, mua. 40 sekonda, Ndajtë 40 t'jena sekonda. Okej. Kozakun, ndajtë t'jena Kozakun, të njëjtat pyetje t'i bëjmë edhe Kozakut. Hajde çuna gjithë. Hajde ditën kena këtë, ndajtë kena Kozakun. Hajde Vetëm çuna. eci me pikët. Të pyesim Kozakun e rënkon. Hysejn, ndaj faleminderit. Hajde Herë çuna. tresh, herë tresh, herë tresh. Më çoni këtë lojë. Do t'i japim tre pyetje më të këqija, ta kupton, a e ke thith farën e kari, a je shi treshe, a kupton, a ke hangër mut më ngoj, jepi çuna gjithë bashkë, kujdes i funin. Kujdes se na mori lojën rob. Po pra, shumë pyetje Keni vështirë. kujdes. Hesi çuna gjithë Ja bashkë. ke, je të krujt hunën nga sikleti se do të bëj pyetje të vështirë. Keni kujdes çuna, Ah! keni kujdes. Zhuni që tash merr tresh. Pse zgjuni në herë tresh apo si ju hangër kar juve se gjyti 500 pik, 500 njoni, 200 tjeti. Zgjuni mos bëni si këpraca. Hale se mund na morë lojën, pop ja fut njoni avion, pop ja fut na futi karin. O vlla, mos zhyma që këto gice që atë dek motra vogël, si janë janë gifte femnash. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, që tash futuni gjithë bashkë. Guys, Futuni se kena me dënim. Herë Kena me dënim tresh. çuna. O shjep më hangër karin që vjen hunë. Jepi çuna këtë bashkë, Ua, këtë jo, jo, bashkë. se ka shku 7000 pikë, no. Keni E, A, e shikon, po eci dhëmët. mos ma u ka pa na çan karin në burr. Hajde, grupi, Pyetje, hajde po. ta lej me gisht në gojë. Do t'i bëjmë tre pyetje të fuqishme tani çuna. Jeni gjithë bashkë, vetëm like edhe share. Po unë e kam më të vështirë. Po po të t'i bëj, të për pse sa pyetje do të bëj unë. Si s'ta merr menja. Hajde çuna. Do të pyet e shi herë me babën dan. Po, po, qa pyetje, ha, la shkrime. Bëj shaka. Hajde, grupi, edhe një minutë, ara, mos ja leni, dali ti kush që të gjuajnë një avion. Qa janë këto 8000 dollar? Edhe S'ka një shumë avion, gjithë kaq bashkë. mbarum janë këto. Ky Petrit Loku show sa klasë mjek që në Francë i shkreti. Do ta kem nga një tamam po. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Futin gjithë bashkë me tre piksha. Futin shkojmë 10.000 pika për si i qit motrën e burr. Hajde o çuna se nuk i dihet mos na gjujnë fund na njoni me na gjujt kush ferroj na e mori në motër. Shkon 9000 pikë. Jo, jo, jo Ferrari, është ajo. Ç'a quhet? Kujdes mos na gjujnë na njoni ferroj se shkon 9000 pikë. Futin njoni dorez. Ajo na duhet. TikTok universi, ajo do bote punë fund, 30.000 pikë për herë, ç'a i kishim bo. A e ka, thot. Ne tash edhe 27 sekonda, nuk e di se besoj me ma marrë në fund, po merrja një grupin fund. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, se të bëj tre pyetje të fuqishme. Sa shpejt prishet pyetja thot. E këta femrat varet po se të kullojnë shumë, por nuk ka që prishen shpejt. Ju vëlla pidhi. I ka krejt ato, kë, krejt burrat. Po kujdesi më çuna sa më na më luaj mos i zhvin avion më bër Ferrari. Ciao. Në fund. Bau gati tani. A je gati? E fitove kok kok. A je gati? Po. Fillo tash. E. Tani po. Pyetja e parë është a a e lepin farin e karit? A a a e thith? Qa thu mora? A e merr në gojë me me ta derdh në gojë, a e pin? Na është pife, ignorant, s'ka shanse. Po flet me Jonën këtu, nuk po flet me dosido. Po ti vari kajnë se eskordi. Po, po, të fakte ti? Okej, qa, qa stilit pëlqen mu shi ma shumë? Mrapsht, a kupton doggy, doggy style? Pëlqen në byth apo në pjell? Qa qa u kajme me si të lojë? Ja, është pyetja e vështirë, do të për këtë duhen 5000 pikë, yhy, minimumi, edhe prap Po i pjell rob, se kjo u plojë në rëpqime, përgjigju pyetjes. O ti, mos më thara mu. Po përgjigje me pyetjes pjell rob, se sa kishim kush hup. Me bo tre pyetje. E, për këtë duhen minimumi Po se shiko, unë thash do bëj një pyetje, po një pyetje të vështirë, jo tre. E la me tre pyetje, mos më ha karin, pëlqen në byth apo në pjellë që pozicioni do Ja mbrapsht. puthi grush, ding. Ha. A le të shi mos tallkoj me miljetin, se në të ragju njerëz të gifte, dhurata, sene. U, çka ma tharoj kjo lo? Jo, është shumë pyetje e vështirë kjo. Po hu peloj në i varikaristi. Okej, okay, mirë, ndrysho pyetjen, unë thashë do t'i përgjigjem pyetjes, si përgjigja të parës, do t'i përgjigjem dytës. Ti si përgjigjesh si pyetje? I përgjigja të Okej, do të bëj pyetje tjetër pra. A je shi njëherë me lek? Qa pyetje shumë po. T'ja fusi grusht ta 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 rrëshoj më aty për tokë, ting. Ha pra. Jo. A më fjalë si pa lek. Jo. Vari garsa. As njona as tjetra. Me shumë gjë. Oj vari garsa se na e na hupa audiencën kar, jam jam 5000 kar të të prit me të qi. Angjove, më na çoj karin tani. Dhe përgjigjesh pyetje se ke bot kam kam të bot tre pyetje asnjë Edhe një pyetje fundit kam ora. Varikariste, asnjë s'i ke përgjigje, përgjigju. Edhe Ti mos më përgjigj. Po pra. Ma çave ka. Edhe një, po, edhe një. Okej, hajde. Ua, s'u ke përgjigj asnjënës, po përgjigji në një pyetje se na hëngër karin. Jam përgjigj me leqa ton ato intrigantat. Tani, qa moshi je shi për herë të parë? Atëherë unë puthjen e parë kam dhënë 18 vjeç. Fiks në moshë. Unë them qa moshë je çikja, thot jam Po tash ja, çka është kjo pyetje si gomar? Ta varikariste. Unë un nuk jam nuk jam shi si lopa. Unë po them që moshë je shi, nuk po të pyes a je shi si mushka apo si lopa. Kjo pyetje për një femër këtu. Qa moshë? A ja. Ja, ja. Qa, qa moshë je shi për herë të parë? Më rrofsh piçkën. Ah. Uh, thash pra, 18 vjeç kam pas preferencat e para. 18 vjeç është moshë fikse. Në qa moshë je qi, kjo thot preferenca, herë thu jam puth, por në qa moshë je qi, 18, 19, 20, 17, 13. Pra që është këtë budall, a, a gjo ka veshët tjera? Ose në gjoj, unë e du të rrëqë zemër, jam qi në moshën 18 vjeçe, ose 19 vjeçe. A ka hina një qanë tesha, s'ka mundësi? Po pra edhe një herë pyetja vazhdon se më hongër kajnë, po më haj morrët. Në qa moshë je qi për herë të parë? Na e shpive. Në qa moshë je qi një të lutem për herë të parë, më tregoni, përgjigje pyetjes. O, sa i trash, o, zoti ma. Ah. Në ta moshë i për herë parë dhe jep ju pyes. A thut të është ngul ndonjë gjë në vesh? Po pra po thuj o i ka, ti thu kam bo puthjen për herë të parë 18 vjeçe. Unë po them Po ça puthja moshë ku i do shi. dali më ignorant, se le nam. Jo, puthja është puthje, qiri është qiri, ça moshë i qi për Ama herë po të mi folni, parë. qa thot ky? Qa thot ky për se na habiti fare? Unë në moshën 18 vjeç për shembull kam prish virgjërinë për herë të parë. Ti ça moshë e ke prish virgjërinë? Me kë me dhina, kush ta ka varë ty aman 18 vjeç? Po vari ka, ha, 18 vjeç kam shi për herë të parë, atëherë kam prish virgjërinë. Ti në ça moshë i shi për herë të parë? Të për arsye kushtet vështirë që kam qenë, kam qenë gjithë kohës në burgës, më ka ra me shi pjell. Ti, në ça moshë ke prish virgjërinë për herë Mos të parë? mos më thuaj që ti e ke heq virgjërinë në burg. Jo, e kam heq në pjell të rrëve tu. Po qa thu pra se ti A shia të rrasën ti thu pjellën, kam qenë, kam karakter. qenë gjithë jetën në burg. Po pse nuk ju thonë njerëzve se ti je të punuar eskort atje në Kosovë? Qa thot më Si të fare? bën njerëz, Unë ja? jam fare në Kosovë njerë. Tregoj e venin ti, hape e për jashtë të ta shoh. Plaku, unë punoj në rrjetet sociale, nuk kam nevojë. Kë dua unë e takoj, kë dua të takoj, edhe OnlyFans, sikur. nxjerr pjellën dhe byllën, punon edhe në Kosovë me lek. Ka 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 ki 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 50 euro me ta fut kuqin e karin në gojë. Pa Unë ka, unë ka 5 vjet që s'kam qenë në Kosovë as për shef. Tani, i sekond, lutem. Tani, Ka pyetja mundësi ta ishte- di pyetja përgjigje ishte- pyetjes se do të shi rracën mbyll. O ti, Përgjigje ignorant. pyetjes. Pyetja Se na ishte, ke nuk e di çaka. për çfarë ndjekin 6000 vetat. Po më se jam karmall. I, anxhove. Tani të lutem ti. Në qa moshi je qi për herë parë, ke prish gjyrgjërinë. Prit se Se na këto, ke prit se çaktar. prit pak se këto të tjerë do ja bëjnë në Greqi. Unë s'kam qenë ndonjëherë në Greqi. Okej. Ë, pyetja ishte kjo. Përgjigjja është shumë e thjeshtë. Tash 18 vjeç kam qenë 5000 people look this girl crazy. Nuk qi fram. 18 vjeç kam qenë me dikë për herë të parë. Në qa moshë e ke qi për pjellin për herë të parë? 18. Qi ja rëp, asnjë herë në botë. Nona ime, a kupton, moshën 15 vjeç ka pas qunin një vjeç më prehen. I bje 14 vjeç e ka shpartallu. Nona Që jote ta kesh ka qenë ka qenë koha e Një fjalë, qenë, normal. Në atë kohë, nona ime në atë kohë i bjen vllajin e kam 35-6 vjeç, i bjen 85. Në çfarë viti i bjen atë çuna? Jo, Apo jo, jo, grupi, jo, nuk i njeh. 90. 18, 18 edhe e kam 90. pas shumë ta dish, prit pak, e di çfarë është më e forta që edhe unë e quaj budallik, sa i shëmtut ka qenë ai i pari që kam taku unë. Oj kare, i sekond. Në moshën 90, nëna ime, që Kam atëherë, taku a mor kupton, zoti i madh. atëherë ishte shumë problem me shku me i mashkull, apo ku di unë, në moshën, a kupton 14 vjeç nëna ime ka ngel shtatzan. Ti llogarit e ti tash në këto vite që e flasim ne kohë moderne, ti kush e di ti shi 13 vjeçe. Po nuk kanë qenë Jo, kohë po, moderne, se llogaritën vitet e 2008, sa i bie 18. Po, në 2018 kam pas shi shi femra si mushka. Ti e di kush je ti? Ti je bia një i kurës se ka pas qenë shi si mushk. O ti, Llogarita. ignorant, ç'a thua mo? Shumë për qesh. A kupton? Çka ka? Për ma të dhe i ti prishur. Ta më dalët. O lale, këto janë o çuna, këto janë brezi i gjeneratës kurva, a kupton? Dhe kanë pas nonat kurva, qyshat kurva. O ti ignorant, në E ke në parasysh atë ata moshë, brez prit pak, pidhëro. prit pak, në atë vite që thu ti, unë kam qenë akoma duke jetu me një zonë periferi, fshat. Okej, se më gazmoshi se isha e mirë, por nuk ka qenë Periferi fshat, ajo e qenë nga liria shi si që mush. që Të presupozohet. nga shi në përmullare. Tjetë. Jo, nuk kam qenë fshat, ka qenë persi periferi fshat, domethënë. Si jarë, si jash prishi. Domethënë aty kam Rasa jetu në shqiptare. periferi, dhe aty në periferi edhe shkoja në dyqan dhe të pëlqej një Po çun. jetu në Bathore në herë? Po në Bathore ke jetu? Po. A ti që ke shi si mushtë? Jo, për zonin. Mirë do ta bëj edhe pyetje, kush pëlqen më shumë, çunat e veriut apo çunat e jugut? E, prit, do të them edhe një gjë për këtë vendin që më përmende. Edhe ka qenë shumë kështu kompleks, edhe unë isha shumë e mirë, edhe sa dilja unë rrishin këto femra tu pa, jo po mos i vish këto tutat e shkurtra. E thosha po prit, ç'a të vesh unë? Jo po këtu je si në fshat, edhe këtu të thonë kështu kështu kështu. Edhe e kisha kompleks. Kjo ka qenë ajo mosha që unë kam qenë akoma gjimnaz. Mirë, po të drejtën dhe një gjë tjetër do të pyes. A e qine herë në byth? E jo, për zotin asnjëherë. Asnjëherë. Pse dhem kjasa, dhem bytha? Po provoje ti herë, s'të them. Jo, s'kam që më provu, s'u s'jam pjellë, s'jam... Kam ferë, si ju femët e përbonin bërë. A do, meshkujt se kanë zanat mu ishin bërë, meshkujt qin karin. A do bën. Po femrat të kanë. Jo, femrat e kanë, se ju femrat në pjellë, në pjellë e hani. A se hani dhe në byll, s'e keni problem, se ju hy, ju hy si hy kari. Në moment që ju hy në pjellë, ju hy dhe në byll. Se vrimë e keni. Po kjo Po, bëshket po, po, se edhe meshkujt qihen në byll. Jo. Edhe meshkujt qihen, po meshkujt nuk i, masë nuk i takon. Femna vari karin. A, a, Tani a, edhe a ke ja. deklaruar ndonjëherë që do doje të rrije me një çun për një shifër shumë të madhe? Vetëm Ledion Liçës e kisha qim në byth. Jo mu qi unë, po Ledion Liçën e kisha qim në byth, e kisha bo llap në byth. Se ka lek ai. Edhe unë kam nevojë për lek. Me vërtet edhe në jetën reale? Pa bisedë kot? Po jetën reale, pa reale unë i fus llapën në byth, i thu karin pjellë. E qi herë, a kupton se ka lek ai. Po është burr mo. Yeah. Kur se bëj shaka, se na flliqe na morë fytyrën. Po pra se desh E, tashi. desh të thash bythshim idiot. Tashi, tashi, tashi të pëlqen jugorët apo vjerorët? Ëm, Ah. atëherë më shumë jugorët më pëlqejnë, me thënë drejtën. Pse të kanë, po, po veriu, pse s'të pëlqen, apo të kanë torturu, të kanë rrallë. Jo, s'ka shans, po edhe veriu më pëlqen, po janë pak shumë me me tradita, ku dëgjon. Kurse jugorët janë më të qetë. Ta që di si ja puna, ik dim nga live se në qave kajnë, si i lam gjithë pa Jo, jo, buk, prit, i lam- fitove ti, po unë? I lam gjithë pa buk TikTok, s'kan kanë hyjë gjithë Jo, në po tre zëra vetëm nga lek, live do më ngeli hatri, edhe s'kam më asgjë gjë, Ja. as shok asgjë gjë. O zemra, po ta bëj pyetje për Zotin, a kupton? Se unë me vërtet më i minati, po më vjen edhe keq. Më bëni. Pse nuk bën një lloj stili më zemra, a kupton? Për shembull, më kap në çun me lekë. Pse rri varikajin, hap frigoriferin, sa hap frigoriferin, thot frigoriferin, pu qif sharë. Ore, po çka kemi frigoriferin ti? Po thot frigoriferi, a ke fytyrë, thot me më pa mu, thot kur janë unë jam bosh, thot. Si e hap frigoriferin? Në gjithë live-in e sot që më e marr vetëm frigoriferin tim. A kupton? Ja. Si ka mundësi? Qa Jo, unë bërë, thash pa, jam vetëm është vetëm ma vetëm derbi, jugorët pare. më të mirë, po thjesht jam pak më të qetë, kam thënë. Pa pra se veriu travin çohet nga veriu, të fusin dajak. Jo, absolutisht. Njerëz ka shans me mua s'ka ndodh. Po që, okay, ndoshta ka herë për xhelozi, ndonjë që më ka dash fort. Po ç'të bëj unë tash? Kështu jam Po pa e ke djela shqiptar pse ke dalë thuj, po ka dalë shumë pra halla familjare. Pas ka ba kë, qyrr ja. O zemra, më gjej sekond mu. Po bëre një lloj stili për veten tënde, më qa karë, më tjem femën me rëp shtëpi ti digjeneru si digjeneru. Tjem si puna jote, a kupton, bëm Ua, pidhe kam sa, thënë. më thon. Ti qa bëj unë, a kupton, kush ka audiencë fare, shkoj fare me fare, ti shihesh si shihesh, a kupton, shihe me fare. Shkoj takoj në Bruksel, në Bruksel janë gjithë karderra, gjithë çunat me lek. Më i fam, a kupton, unë tak, edhe fillojnë kërkesat, bobat. A di sa çuna ke këtu me lek, me rëp shtëpi, thotë ta qiket jonën një herë, thotë a kupton, se ti nuk je femër më rushajt. E bukur je. Trupin e ke, thotë ta qier, thotë vari kajnë, thotë ta kem si si përvoj qiva filonën, gja me fam. Se ti ke për të më fam po erdhe, më ke për të nga 10.000, 15.000 vetëm live, 20.000. A kupton? Le më po mu shi live bashko live i 70.000. E ke parasysh, merr fam ti, tak të shkojnë çuna boba, a kupton? I shkojnë në njërin të kap në njërin që e shef të arsyeshëm që është me lek. Ta kalon ai shifër të mirë ke banka, a kupton? Me makinë lëviz si pidhe sa më se ka makinë i që e kare. O qa budallash gjeni ju femrat me rëp shtëpie. O po pak e zgjutë e kare se ngele qjerë me frigoriferin bosh. Hape lojën, Sa hape. derën e frigoriferit, thot frigoriferi, i ka qif sha. Ke fytyrë thotë më hap derën thot. Unë bosh tu, ti më hap derën. Qa karësh jam, mërë, burrë. Edhe digjenerume je, po. Sa idiot që Edhe është. pa lek je. Po, e, po, po mirë, po, po këtë fjalë, po pse më thuj vetëm fjalë të rënda? Se unë jam gjithë kjo Si se gotë. vetëm- Po juve Jo, shqiptarët më do ke të më kes ul me foton vlerat. e Ilir Metës, ka lek për shembull ky. Gjun gifte ka nivelin 31 Po çunin e Ilir Metës, po çunin ka më me çunin e Ilir Metës plak, ai mund të jetë Se i feju çuni i Ilir në Metës jetën me reale. kar, se s'ka- Çuni i Ilir s'ka Metës, Ilir sa Metës budall që çun. është. O jo Ilir Metës, çuni Ilir Metës, s'ka Ilir Metës çun e ka vu foton e Ilir Metës, edhe gju gifte. Ja ti thomë tani shkut ma gjuje Ferrarin. Ja, hapet dera si si më gju, unë pa qenë pjellë, po të kisha pas pjellë unë çka kisha bo. Ma gjuj Çiko Metën, ma gjuj Ferrari. Do me mbo, Ja, ku do pa me gjujë mbo Ferrari. burr me zor me lek. Po e kar, unë po thom je budalla që se ti ke mundësi për shembull ti nik me Gresën, me shofer kamioni, as fam s'mora, as i gjo, po varë Gresën ngela. Hajde ke lali, t'jep unë audiencë, edhe pastaj të plasin kërkesa tu në Bruksel, lloj bosash, lloj lloj lekistash. Tak, ose në Angli të morin që unat majnë me lek, me buk, me gjitha. Do vi, po do vi me do vi me anije se janë mbyll rrugët me avion. O me të gjuje për atë Ferrarin si qive Hajde mo, po herë na dysh, flishe. herë dysh, 18 sekonda herë dysh. Nuk e Tre di orë sa me flas. gjyti Ferrari, qive rëp. Mos po thon ma nis Ferrarin këtu. Nisë pra Ferrarin. A the se e maj pra, gjuje pra se të besoje kjo. Qive rëp. Na flishe. Që e mburri atë, e mburri 4 orë edhe të la me 700. Jo, se më ka gjujtë me rëp shtëpi, po ndoshta s'ka, se më ka pa gjujtë herë tjera, se unë s'thëm kot. Më ka pas gjujtë. A vari ka se ndoshta s'kan mileti mundësi për momentin, e s'ka i kohën dot. Ore, po pse s'shkon në shtëpi se gjele rrugë? Qa me ba në shtëpi, vari ka e na boje shtëpia si me qenë burg. Shërdheja rëp në pjell. E, Ke lënë zyshën, prandaj s'rrihet aty. Ja si ka e për zyshën mu. A zyshën aty e kam me desh e qi kur du. Gjuna plak O, lale, kam se ra, marrë se ra tjerë. dashni tjetra. Ha? E, më ra dashni. A di se ka një se s'ta jepi 1000 euro për i natë. Ore, le, mos më qaj hallin mua, po ti. Këtë më amor për punë në Angli, thotë i bën 1 milion euro direkt, po mër burr. Po pse në Bruxelles s'bë kjo i qi motrën, i shpërthej gjamat. Gjysy është gjithë jam. I le gjitha pa punë të gjithë shqiptarët, thotë që na bën faj të Më, më marrin gjithë femrat Na i more natë, punë. bëhen xheloze. A di çfarë thonë, na more punën në fare, do mallku gjithë gocët ke gjamat shqiptare. E në të pa ato tani, thonë i shas pa bje me vërtet në Bruxelles, se na myti. Jo, jo, nuk vi, jo. Nuk jam, nuk jam tip uh, ziliqare. Bofshi sa më shumë hajër. Ja merr bukën e gojës më rëp shtëpi më ardhi. I le pa bukë. Sa ta mojnë vetë se ka ardhë jo në gjithë shqiptar të ardhë ke gjami aty rralla qia motrë. Gjithë me kërëm dorë të prit ato. Nga 50 i 100 euro ti. Po, po. Ta, ta ndërron ky shkreti. Si qeshin gati janë do të prit. Unë do ta kisha unë do ta kisha pranu ofertën tate, po më duket shumë zhvlerësuese dhe denigruese. Pse? Sepse kam mundësi më mirë. Meritoj më mirë dhe jam më mirë. Po, po, merr të karin. Flasim realitetin tash. Nuk jam unë për derja Vari ty. karin, frigiferi po bosh ngeli ty, vari kar. Dakor, do të sikur ta kem bosh, s'ka gjë, është në dasht. Po. Do mushet vet. Po se kam bosh. Hape frigiferin, mi hape frigiferin ta shohim. Ëm, okay. Ti për shembull ke mundësi për gujor, a kupton, për punësim shumë të mirë. Mund shërbesh, për shembull kemi një lokal aty ke gjamat, shërben me byth ose me pjell ose me gojë. Po ndihem siklet që jam seksi, do rri kështu të rris. Do rri si burr. Ej, hape frigiferin, hape ta shohim. O zoti është këtu frigoriferi. Mirë, prit. Hape, hape t'ja shohim. Nuk kam që ti bëj se po i shkoj mbrapa se e di që është torrollap, po unë e du fort si tip. Prit. Në. Ashtë si unë piva të nejt me ty. Prit. Po më pive, si për kajt nuk më pijen është ti. Jo. Ja rapqimesh, ja. Si si bllokohen komët kur rrin mrapsht. Kur rrin mrapsht o çuna se janë tuaj qi mrapsht do kistar, si si bllokohen komët o burr. Qi ja po ne gjithë sot të hongër karë më pyet. Po bëri se kanë. Ah, Rapqimen, po femrat janë pidhur, o qi ja po. Hap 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 edhe herë. reçel, majonez, vezë, Karë më pidhur. ol. Po mirë mos e frigoriferi është, çoko krem, Ama lule shtrydhe. Unë s'haj, Na, unë s'haj në flisë, na, shtëpi, si në rratë. santal. Më boni me Jena frigorifer, bërë. sa idiote është. Po çuna gjuni në gjëra për respekt, vaj Po karë. jo, jo. Si si po pidhur, o pse edhe pa bukë edhe në sedër. Po jo, se nuk jam ngusht për reçele për kumlla, budall. E qa budallaj që është. Ah, Gjuni na i gjova. Po çuna, gjuni ka një të... i bari, do të ka ma shumë, po shtëpia, çuna që punoj në shtëpi bari 100 euro, se ato më në rrejnë, normal se do ta mushë. Gjynaf. Qa pilli që nga i kamarierës aty. E, po të shia arab qa bëhet o vllan 2026 në frigoriferi vari kaj me reçel, me majonez, me çiko krem. Po qa duhet të vesh frigorifer se se marr vesh? Po i karë, po futër o sallam, misha pule, gjona, Po janë poshtë misha të ngrirja, se nuk e hapa. Hape. O, zot. Po mirë mos ne i marrim i konsumojmë. Po mirë se gjynaf, se nga janë bëjmë, bëjmë si vari karë sa në më rëp shtëpi, po gjynaf. Se rrim të tallë kot në më rëp shtëpi, po gjynaf o shoku sa femen. O shok, nuk jam gjynaf për ushqim, por çaj u thu, por se le nam. Po e ja rrote kaj se le nam pushim, po lloj shofera kamiona që u digjenerove kot. Po frigoriferit bosh. Pa shoku. Qa bone? Jam gjynah, po. Nuk jam gjynah, plak. Prit tash, i qa desh me pa salam, o të ty salami, prit. Po. O, do t'i ba. I ka me gjithë lloj herë. Dak jam, po ne pak. Ka moj. A do me pa dhe salam edhe mi? mi? Kush o pidha motra, se s'më ka kush që shumë kollaj se më nani jo. Erdhi pidhi sa tam. E gjuni ne gjonë si që na vari kajnë, bu, me rëp shpije. O, i Prishe do lek, ai të rrek lekët moj, ai të rrek lekët. Ah, këtu e kam problemin. Këtu bjerë, pra këtu. Jo, pra nuk i tërheq dot, nuk e di, më ka ngecur në PayPal. Si thash kot që ti ta mbetën e i pije rëp. Anxhon. Ore kari, O, një pa rrugë ti erë po. ti, merë ti. O zemra, PayPalin du ta hapësh ti. Ta hap njëri jashtë shteti, se mu ta hap unë tani PayPalin. Edhe ti hyj te TikToku yt, i tërheq gjithë lekët, unë sa ke Po, e kam, 300 po, e euro, kam 1000 TikTok, euro. e kam TikTok të A hapur, kupton? e kam Në moment që të rreki unë gjithë lekët, unë a kupton? Po. Po e kam TikTok E të kam hapur njëri, në a do a do Shqipëri. njëri në Durrës, është njëri në Durrës, është një hoxh, ai të marrë përqindje, nëse të rrek për shembull 1000 euro të marr 50 euro ty ai. A do më bëj kështu? Okej. Për zotin. Po, po e kam TikTok të hapur në Shqipëri. jo. Po s'ka gjë se ta rregullon ai se fut PayPalin e vetë ke TikToku jote ti të rrek gjithë lekët, gjina. Okej, në rregull. E kam me vërtet për zotin. Edhe unë po ti më shkruaj se ka Ta le ke mrena. Se di, si kam pa. Gjina, po se është njëri, është një hoxh atje në Shqipëri. Është një hoq. E edhe ja tërhek ato lekë i maj përqindje të vogël. Po jo se nuk e di, do mundohem ta lidh vetë, po nuk e di prapë se sa më nuk bën. A nuk bën me kartë me PayPal shqiptar? Apo s'bën? S'ka. Si? Do me thënë, do të është llogari TikToku shqiptare edhe bank shqiptare, a s'bën? Nuk bë më zemër se duhet PayPali mu hap jashtë shtetit ka i çik punë vari karin. Po pra, po s'po di prapë ta lidh, ta gjetë. A ma se gjinava por vari karin por se ma ka kërku dhe jetë tjetër këtë PayPalin kjo. Nuk e di. Ja po janë vëzdu lek. Jo, jo, se duhet njerëz saktë të bisi hupin lekët, pastaj më qa karin kjo mu. Thot mi vodhën lekët, mi bën lekët. Do iksh kjo gjoni në Durrës, jo si jem Durrës. A jem Durrës afër. Po afër e kam. A ka me vërtet e budallaj që mos më qaj karin mu. Ai çuni merret me këtë punë. Man për shembull nga 1000 euro më të marrë 50 euro. Okej. Qose ço 500 euro të marrë 20 euro, vari lesh, a kupton? Qose trek 500 euro. Që na vë vari karin. Pra është njëri, është jo, është ka servis shuaj, është servis telefonash, është çuni mirë. Okej. Jo, jo, nuk përzino me ju, o çuna. Ja, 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 se mi hupin lekët saj, më qa karin mu, kjo pastaj mi vodhi fari, më boni fari. Ja, si gjina vari kartë, bu. Se për të lekët e një të du digjeneru, kjo sa të një për budall. I tha si pastaj mi çon ti. Ha? Ke bulevardi, po bravo, është njëri, është i hoq ke bulevardi, ai. Edhe ti të rrek ai. A ko me ekziston një pjellë motra? Ju kam qi motrat, që që jemi ka. Po mo, i e Po ka kam pjellë po, rob. s'mundon. Po mo lo, i ka rërë homoseksual. O Riko Claudio, se nuk presjim ata punën, pa i tani. E ka qunin e huj atje atë natën e mirë. Futim ju të tyre rëpësima që shajnë. Heqe qiu rob në pjell, qiu motrat. Heqe qiu rob në pjell. Ora ti që rrike këtu në Bruksel, Belgjik. O, e, o Kristi, Kristi Bezhani. Ha, për ta qifsha, mo, për ta hek pak atë qifsha, vësti se me të po. O Kristi Bezhani, a ke byll hy pak në dritare? Hale pos ta kam qi motrës si e toke në Bruksel. Këtu në Belgjik, hale pos i kam qi foshit e vogël, pos ta kam qi në besën e vogël tre mujshe. Ha, ta qi pak në besën e vogël ti bëj llap, t'ja i kësitoj ndjenja. Hale ta qifsha mos i e tokë, ta kam qu kërkesë me hy pak. Hale hy pak në dritare, pos i kam qi fëmijët e vegjël. Ha, u, sa të ardhë ma njoni m'ja qi atë e motrat në pjellë, ha ma i ti gujorse. Për një sekundë se mos ju i gjodi, një sekundë, prit, prit, se mos fut njëri në live. Po ti do të fusësh. Jo të fusi pjellë motër, një sekundë, inshallah po hyn, një sekundë. Po ti i di, pa.